Jemi këtu sërish në studio dhe do vjen flasim për zhvillimet e Maqedonisë Veriut ku është prezantuar dhe është dorëzuar tashmë zyrtarisht në kuvend përbërja e qeverisë së re me ndikimin e madh që do të ketë dhe Serbia në shkup dhe për të analizuar atë çfarë do të ndodh me qeverinë e Maqedonisë Veriut kam kënaqësinë të kem zotin Xhelil Bajrami, ish ministër në Maqedoninë Veriut. Zotin Bajrami, kënaqësinë të kem në studio. Faleminderit për ftesën, kënaqësia është ime. Në 23 sekonda, ajsa nipi tuaj u desh për të bërë golin e parë kombëtares. Më thoni për jetimet e atyre 23 sekonda. Tash ndalemi pak te kjo se kjo për gjithëtarët kjo është më rëndësish tash. Një emocion i jashtëzakonshëm, besoj jo vetëm për ne si familjar, por për mbar shqiptarët kudo që janë. Ne përsëri edhe me humbjen fatkeq që psoi Shqipëria, ne jemi krenar që kësaj radhe Shqipëria përfaqësohet në kampionatin evropian, është hera e dytë në historinë e saj. Dhe besoj dhe shpresoj që në vazhdim t'i bëjnë detyrat edhe më mirë. Këtë e duam gjithë shqiptarët kudo që janë. Çfarë do të thotë për ju që mbetet mbiemri Bajrami tash po është i shënuar me gërma të arta në të rekordit. Për familjarët, për gjithmonë që mbiemri Bajrami është i shënuar tashmë në Europë, në UEFA, është kudo mbiemri Bajrami tashmë. Si mbahet rekordi? Është kënaqësi e dyfisht. E para një herë për familjen dhe e dyta si shqiptar do jetë. Ne flasim për familjen, shqiptarët jemi të gjithë, flasim për familjen. Është nder, është krenari dhe shpresoj që këtë rekord mos e thyej më as kërkush në historinë e futbollit, po të ngelë përjetësisht një shqiptar. Si ndiheni që deri ditë para disa vitesh i thonë Nedimit, nipi juaj, tash ju thonë ju, dëgjaj i Nedimit. Në të dy variantet unë e ndjej kënaqësi shumë të madhe, kështu që me Nedimin ka fol, ka fol, ka fol, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë dhe çfarë na premtojnë për Kroacinë? Lojë të bukur dhe do bëjnë maksimumin që Shqipëria në këtë Europian të dalë faqebardh. Faqebardh është ishte e para në grupe dhe besoj që kjo është një arritje shumë e madhe për gjithë shqiptarët. Do doja reagimin më entuziazm mes familjes kur bë golin e Nedimit. Kush e kishte? Mamaja e Nedimit, e cila ishte në stadium, kishte përjetuar në mënyrën më të bukur. Kështu që ne un kam qenë në Shqipëri në atë ditë që ishte ndeshja. Nuk pata mundësi të thoj për shkak të angazhimeve të mia dhe kështu që është nder i jashtëzakonshëm kur shohim që Shqipëria prezentohet në atë mënyrë dinjitoze kudo që është. Falë një pituar. Fal gjithë futbolistëve të kombëtares shqiptare të cilët janë atje, kanë bërë një punë të shkëlqyer. Ata e dinë që Shqipëria si hartë gjeografike që është sot është shumë e vogël përpara gjithë shqiptarëve kudo që janë, dhe ata e dinë që ajo fanele e kombëtares shqiptare peshon ndoshta 15 milion shqiptarë. Kështu që ata e dinë rëndësinë më mirë se kushdo të fanelës së kombëtares shqiptare. Dhe Bajrami, faleminderit për komentin për këtë ngjarje historike, se kjo është ndoshta më e rëndësishme se gjithçka tjetër, edhe tia dhe më shumë rëndësi, por në këtë atmosferë kur flitet për kombëtaren diçka tjetër harrohet. Por duhet ndalemi tek shkupi. Çfarë po ndodh në shkup zoti Bajrami? Tash është dorëzuar mos gaboj zyrtarisht lista në kuvend apo jo? Po, mbrëm. Do ketë te intin apo të premte një seancë, pak më shumë para shikohet. Besoj nga nesër fillon prezantimi i programit qeverisë. Unë do ta quaja një besoj jam i sigurt që edhe për Partitë Opozitare Shqiptare vlen, kjo është një surprizë shumë e madhe, prezentimi i listës së ministrave që të prezentohet nga ana e VMRO-DPMNE-s. Pavarësisht se VMRO-DPMNE-ja gjatë gjithë fushatës saj premtoi një qeveri të vogël me ministra, fatkeqësisht ajo e zgjeroi qeverinë edhe për 4 15 janë të VMRO-DPMNE-s dhe 5 janë të vlen. 4 janë të vlen, 16 janë të VMRO dhe PMNE-s bashkë me kryeministrin, sepse do jetë kryeministri. Ministri janë 4 ministri. Edhe 6 është kryeministri përgjegjës për qeverisjen. Shqiptarët në këtë qeveri do jenë të përfaqësuar nga 4 ministra dhe do jenë të përfaqësuar nga 2 ministra paresor. Njëri zëvendës kryeministër paresor, tjetri ministër paresor për çështje europiane, tjetri për qeverisje të mirë. Kështu që shqiptarët do kenë 4 ministri. Pra, do kemi ministrin e ambientit jetësor dhe planifikimit hapësinor, që do jetë zëvendës kryeminist i parë zoti Izet Mexhiti. Ministri i shëndetësisë Arben Taravari, që e kemi diskutuar dhe bashkë
dhe emër. Ministër për çështje europiane Orhan Myrtezani. Po. Ministër për politikën sociale, demografinë dhe të rinjt Fatmir Limani, ministër ekonomisë dhe punës Besar Durmishi dhe zëvendës kryeministri përgjegjës për politikat e qeverisë së mirë dhe transparencës Arben Fetaj. Këto të dyja janë ministri në kohën e BDI-s, kanë qenë sekretariate. Ai bëri ministri sepse bëri një revolucion sipas atij për të qeverisur sa më mirë me qeverinë e Republikës së Maqedonisë, por ajo që është e rëndësishme është që Sëveriut. Ajo që është fatkeqësisht themë rëndësishme është që kjo qeveri do ketë një përfaqësim jashtëzakonisht shumë të ulët për shqiptarët. Kam bindjen, dhe këtë nuk e them vetëm unë, por do e thon edhe tani kanë filluar edhe bashkësia ndërkombëtare, e quajnë si një qeveri të krijimit të problemeve në Republikën e Maqedonisë. Sepse unë sot vim nga Maqedonia dhe është krijuar ai entuziazmi i madh tek pala maqedonase, sepse u krijua edhe në mënyrë artificiale gjatë fushatës, para fushatës, në mënyrë me një propagandë të çmendur që shqiptarët janë na morën shtetin, shqiptarët janë të korruptuar, BDI-ja është parti e kriminalizuar dhe maqedonasit e votuan VMRO DPMNE-n, opozitën maqedonase, vetëm e vetëm për t'ia kthyer Maqedonas Republikën e Maqedonisë së Veriut. Them që do jetë një qeveri problematike, një qeveri e konfliktit, një qeveri e re e udhëhequr nga VMRO DPMNE-ja që do ta bllokojë Republikën e Maqedonisë së Veriut në integrimet euroatlantike sepse atë nuk e ka prioritet. Sepse po t'ish prioritet integrimin e Republikës Maqedonisë së Veriut në familjen e madhe